Mirëkthyer në studio në fakt në këtë pjesë të dytë të programit tonë. Sigurisht Tirana është kaotike, dinamike, të gjithë njerëzit të dalin për në punë. Ne jemi në fakt në transmetim live edhe drejt për drejt çdo ditë këtu nga hëna në të premte nga ora 7 deri në orën 10. Edhe detyrimisht ju mund ta kuptoni se edhe me të ftuarit tan krijohen vonesa. Kështu që mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Elvis Vallasi, i njohur si Elvis Shkodrani, po? Ose Vis, për shkak. Ose Vis Shkodrani. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Ishte trafik apo jo? Super trafik, po metropole që janë. Unë ju falenderoj shumë për ftesën, jam shumë i nderuar që më keni bërë ftesë, edhe normalisht një pjesë e krenarisë akoma më tepër është që ne instrumentistat jemi ata që punojmë gjithmonë mbas kuintave ose mbas këngëtarve, edhe ndoshta na bëj çik më rrallë për të dalë për të folë mbi profesionin tonë. Dhe kjo është pse vononi, po? Jo, ne në fakt jemi gjithmonë para të gjithëve, po. Po pra, çfarë do thuaj? Ja, njerëz që ndodhin vëj para, u vonuan. Mirë, Elvis, mirë se erdhe, edhe në fakt ndërëvla, kishim rritur shumë pyetje për ti, po sot s'ka ndel kohë, gjithsesi jemi live, do doja shumë të ishte me regjistrim kemi emision. Po gjithsesi një performancë aty s'do e humbim sot. Të gjejmë se s'bën formën që të patjetër. Shohim se ç'ti të bësh. Po shkurt Qart dhe Pastër, është një instrumentist në kocin e jetojmë sot në Shqipërinë tonë të vogël edhe të bukur sigurisht. Nuk është gjëja që të gjitha aspirojnë. Që ti je nuk je si gjithë të tjerët, ke bërë shkollë për këtë punë, ke njëjet që merresh me këtë punë, edhe në fakt ka ecur shumë kjo punë. Duhet pak më tepër rreth fillimeve, të mesmeve edhe përfundimeve të ditës që ne flasim sot. Sigurisht. Atëherë muzika është një botë në vete, e cila normalisht kërkon shumë përkushtim si çdo lloj profesioni tjetër. Edhe unë kam nisë që i vogël me ndikimin e prindve, futu këtu, shko atje, që sot i falenderoj shumë se mbështetja e familjes është gjëja më thelbësore në jetë. A fillu që i vogël, që në moshë 7 vjeçare, fillimisht si pianist, pastaj 9 vjeç e mbrapa fillova dhe klarinetën. Në moshë 14 vjeçare filloj edhe saksofonin gjithashtu. Sot jam në Universitetin e Arteve edhe vazhdoj me shumë pasion të profesion, duke qenë pjesë e koncerteve klasike, e arenës klasike, skenave të mëdha klasike. Sigurisht fal pedagogut tim mrekullueshëm Bashkim Barbullushi që më ka dhënë gjithçka nga vetja e tij, domethënë jetë. Përveç kësaj kam dhe pastaj pjesën e po e quaj kështu show-t live, bashkëpunimet me këngëtarët, me grupet e ndryshme. Që i falenderoj dhe i përshëndes gjithë. Që i kemi se i kemi të mrekullueshëm. Muzikën klasike apo pjesën e performancave live shijon më shumë? Ai kam të dyja. Është një mund i madh, është një kohë e harxhuar, një djersë e derdhur, po jam shumë i kënaqur që i kam të dyja. Më pëlqen dhe ajo dhe ajo, nuk më pëlqen të jem vetëm një drejtim apo një stil, do të thonë, nuk duhet gjej monotoni brenda profesionit. Kush i thon më shumë lek? A, kjo është, s'mund ta deklaroj në televizion. Po dim të gjithë që koncertet edhe performancat live, kështu që. Sigurisht, sigurisht. Performancat live pastaj janë një dinamik tjetër e jetës, edhe mund të them është e pashmangshme që nëse do të jesh gjithmonë aktiv dhe me veten si njëri mbi gjitha, flas për ne artistët, duhet të jesh prezant në live, duhet të jesh prezant kudo, domethënë. Sidomos në skenat live është një motivim më tepër publiku, duart rrukitjet që e thash edhe e them gjithmonë, domethënë, fal atyre ne artistët jemi këtu dhe mbijetojmë vetëm nga dëtuqitjet. Midis saksofonit, klarinetës edhe pianos, kush është dashuria jote më e madhe? A, është vështirë t'i ndaj. Me kë instrument kalon më shumë kohë? Mund të them që edhe nga orari janë të ndashme këmua. Do në një ishull të shkret, ti dhe njërin nga të dhe treja, këtë do zgjidhja? Ja bëjmë si dhe filmit e Robinson Crusoe. Nuk e di. Një piano është lezeshme, përshë edhe kompozon e i gjë. Ta më bështu vjen jo. Pianoja është instrumenti bazë për çdo muzikant, duhet këtë një uri për pianon. Por midis klarinetës dhe saksofonit, ndoshta do zgjidhja, nuk e di. E vështirë shumë, po klarineta më han më shumë orë studimit, nga që e kam dhe pjesë klasikës. Kjo është interesante në fakt, thonë që instrumentistët në përgjithësi ata që janë shumë të mirë, gjithë jeta e shkon vetëm duke studiuar edhe instrumentin që kanë, domethënë edhe për kur vinë në vepra, edhe pjesë të reja që i bien ose koncertet që janë sfida të reja gjatë kohës për këtë lloj artistësh, duke sikur është një studim i vazhdueshëm, është vërtet? Është një profesion që nuk ka fund asnjëherë. Ndodh edhe kjo, do më thënë, për ata që studiojnë shumë e din, si që kam mësu dhe unë nga orët e punës, do më thënë. Sa më shumë i bie, aq më shumë nuk të pëlqen vetja. Në fakt kjo duket utopik shumë po ta mendosh, po në fakt është gjëja më e mirë. Sepse duke mos pëlqy vetja, gjithmonë bëhesh më kërkues, më kërkues, më kërkues, dhe prandaj themi që s'ka fund.
Dersa, kur del në skenë dhe ti ke bërë ato orët e punës, ose ke sakrifiku ato idetë tua, pasionin tënde, del në skenë dhe shikon që kjo gjë ka sukses, njerëzit të durdërrokasin për këtë, ti e kupton që me vërtet ajo që të ka pëlqyer në thojza, në fakt të ka pëlqyer, por ti nga kërkesat për vetveten nuk e ke kuptuar asnjëherë. Kjo do të thotë që je natyrë perfeksioniste. S'mund ta them deri në detaj, ka raste që pajtohem me vetveten që shiko, ti bëre më të mirën ose u mundove të bësh më të mirën, por po nuk ishe kërkues pak në këtë drejtim, nuk shikon për më larg, nuk bëhesh më i mirë. Elvis, me keqardhi na duhet të themi që intervista këtu mbaron se ka reklama dhe duhet të vazhdojmë, kemi një panel shumë interesant që duhet të bëjmë me disa njerëz të rrugës. Ishte kënaqësi edhe për mua, faleminderit. Për ne është shumë kënaqësi, jam i sigurt se do të takojmë sërish sepse do kemi shumë për të folur. Unë deri ishim gatitur për shumë pyetje, po për fat keq ndodh që trafiku në Tiranë është çmendur diçka faj fare. Kështu që do po gjithsesi do marrim ato që ti ditë bësh më mirë, edhe që ti dish të luash muzikë. Je i dyti në fakt që vjen që luan instrument, ka qenë Albana e violinës. Albana Leka. Kolega e mrekullueshme që un kam punuar shumë vite me atë. Pastik është. Po. Si dëgjojmë, Dëgjoj, jo vetëm një pyetje kam un përpara se sa ta mbyllim. E para, është shumë punë lodhshme? Është punë lodhshme, më thon drejtën, po nuk e di, nga që e kam shumë me pasion gjithë jetën edhe unë e shijoj, nuk ndjej lodhje. Për shembull tani u lodha? Jo, absolutisht. Bile sa kemi filluar. Nxemje. Edhe sharrim për gjithë televizionistët, kemi pirë kafën e mëngjesit, kështu që. Kemi pirë kafën e mëngjesit, kjo është vërtet. Në fakt, vis po më thotë diçka ndihem çfarë bashkëpunime që do të flisë po. Po, jam i lumtur edhe krenar, edhe i falenderoj, s'ka rëndësi për emra. Gjithë bashkëpunëtorët e mi, kolegët e mi, miq. Unë kam një fat mirë që i kam dhe miqë gjithë, nga gjithë. Arti mbi gjithë është mesazh për miqësi, nuk është mesazh për armiqësi, ose për dilema pa lidhje. Falenderoj gjithë bashkëpunëtorët e mi, këngëtarë që janë shumë të njohur, muzikanta që janë të mrekullueshëm, që kemi fat që kemi dhe shyshyr që kemi në vendin tonë, sepse nuk është e lehtë ndoshta të bësh një emër të mirë, është shumë e vështirë. Ta humbësh është fare e thjeshtë, por ta bësh një emër të mirë është shumë e vështirë dhe duhet të ta hapi derën, duhet të japi dorën, duhet të japi shtysën dhe mbështetjen cili do mundet, sidomos ai njerëz që me të vërtetë ia vlen dhe unë kam pas fat që kam pas me shumicë të tillë. Edhe gjithë ata e dinë vetë kush janë, ndër vite jam shumë krenar me çfarë kam bashkëpunuar, çfarë kam punuar. Edhe pyetja e fundit, se vetëm se ta mbash emrin Viz Shkodrani? Ky është ma kanë bërë shpesh të pyetje. Sidomos ka pas raste që kanë qenë emisione me temë nga jugu, totalisht, edhe unë që i bia klarinetës, gjithë këngëtarët nga jugu, edhe Befas, një kolegë juaj, më saktë Alban Dudushi, më thotë, mërë vla, thotë, po, hajde njerë këtu, thotë, po, po ti vi Shkodrani, thotë, muzikë nga Përmeti, nga Kosha, nga Gjiro Kastra, ore, Shkodrani, e thotë, po jo, e thamë, po që ne thotë nga Përmeti, pe thashë, Shkodra me Përmetin, kemi shku mirë gjithmonë. Po, ti bi shkurt, më abetit, më thonë, unë kam ardhë në Tiranë, në moshë 14 vjeçare. Edhe nga që nuk ma dinin emrin fillimisht, thonin, do ikim sonde të një gjojmë Shkodranin, do ikim të Shkodrani sonde, ku punon e? Në shokët. Pas të e mamësun dhe emrin Viz dhe ngelli Viz Shkodrani, pa e përsaktuun, se dikush e merë për... Me fjallu kishte zgjedhje e jote, apo ta kam përsaktuar publiku? Dikush e merë për... Amo, ky me në malësi gjasme është nga Shkodra. Unë nuk e kam për me në malësi, e kam për kenari që jam nga Shkodra dhe Shkodran do vdes. Por që jam shumë i lumtur që ma kanë vënë emrin vet. Tira tregove i Shkodran tana i ban. Rregulli jemi. Kjo është vërtet e sigurisht që nuk është e lehtë në fakt se ti the pak më parë që po torturohem këtu nuk është. E mbaj erri ashtu tani se po nuk është e lehtë në fakt që të bëhesh diçka, ndodh të bëhesh diçka, po ama ajo fuqia e fortë edhe që vlen vërtet për të përmendur është fakti që ta mbash vërtet atë sukses që ti ke. Ti je më shumë i lumtur. Faleminderit shumë çertë sot. Edhe do të marrim prapë. Puna e nderuar, jam i nderuar. Bukur, do të shkuputemi me muzikë tani, do të kthehemi sërish në studio për të vijuar në program. Faleminderit. Faleminderit shumë.